Ashtu si që the dhe ti, natyrisht që ka qenë një ndeshje me shumë prishmëri nga gjithë tifozat, gjithë ata që janë të interesuar për futbolin. Dhe për fat në keq humbëm 2-1. Kjo është pastaj natyrisht që futbolli ka emocione. Nga emocionet rron ky futboll i bukur, aq i bukur dhe për fat në keq edhe herë nuk ishin krahun ton fati ose po themi Izraeli ishte pak më mirë se ne dje. Si mendoni, ku gabuam? Kemi parë një gol në fakt spektakolar i cili na ngriti peshë, madje na dha optimizëm se do ta fitonim këtë ndeshje. Cili ishte momenti ku në fakt nuk u bë lëvizja e dur? Unë mendoj natyrisht, kontarja është pak disi e veçantë nga po të servisë është ose të thjesht drejtu si një klubi ose i kontarës është nuk është janë dy gjëra pak të ndryshme disi. Në varë dhe nga forma dhe performanse e lojtarëve aty ku luajnë, fat keqësisht dje nuk u ndërlidhet aq një repart me njëra tjetrën dhe si rezultati i asaj vjen dhe humbja natyrisht, pavarësisht se edhe me atë gol që bëri Ozuni në minutën e 87, po themi mund të kishte edhe 3-4-5 minuta, po themi edhe mund ta fitoje ndeshjen, futbolli ndonjëherë duhet edhe pak fat, por fati ishte edhe nga ana e Izraelit, do të thotë. Po ju se keni parë formën e futbolistëve, ishte ajo e mirë, çfarë mund të themi mbi këtë? Edhe një herë, atë loja që bëri me të kombëtare nuk ishte, po themi, repart nuk u lidhen mirë me njëra tjetrën, nuk ishin shumë, po themi, këmbgulës ose futbolli dhe herë, është janë po që ti jemi paksa ku më të qartë. Ishte problemi tek skema, pra që t'i ngrëm pikpyetje kapitenit, apo kishte të bënte me përgatitjen fizike, me performancën e lojtarëve? Edhe një, unë mendoj që çdo repart në vetvete, do thoja, si mbrojtja me fusha dhe sulmi duhet të jenë më sinkron, ose më të qarkullojë më mirë topin, të jenë më agresiv, të jenë më afër njëri tjetrit, dhe kjo është një diçka për shembull ku lutem me një fush si fushën e Izraelit edhe aty do të fitoria për me mbajtë të vendin e parë. Unë mendoj që ata kanë më bërë dhe vendin e parë ose janë tash ndoshta të kualifikuar. Dhe kjo është problemi, presioni ka qenë nga ana jonë dhe ndonjëherë presioni mund të dhënë të ndikojë edhe në anë negative ose edhe pozitive. Pra mund të kthehet kundër. Po, për fat në keq dje nuk ishim edhe aq nivelin e dur. Dakor, për te analizave, zgjedhjes së skemës e të tjera teknikalitete si këto, diçka në fakt duhet ta themi përsëritet shpesh. Në minutat e fundit ne gabojmë dhe humbim ndeshje të rëndësishme, duhet thënë. Nga se vjen diçka e tillë? Po, atë kemi pasur shpesh herë në kohën time kur kemi luajtur, kështu që ajo është një defekt, po themi. Më tepër përqendrimi, është edhe përqendrimi ose dhe mbas atij goli që bërë, më fal, do të thësh mundosh prapë ta kthesh edhe herë. Shansi ynë ishte vetëm të fitonim lojën aty. Barazimi nuk na ndihmonte edhe ai shumë. Kështu që në fund fare është gjithmonë është fokusimi më tepër i çdo lojtari, çdo kush është në fushë do të jetë 100% i fokusuar dhe të jetë i përqendruar. Po, ju thatë edhe në kohën time kemi pasur të njëjtin problem. Ka lidhje me frymën në grup, ka lidhje me përgatitjen psikologjike për të fituar. Jo, është u mendoj që është diçka, është si thua, më tepër edhe herë, është edhe çështje mentaliteti, ëh. Kemi ne si Ballkanas po themi, ëh. Është edhe pavarësisht se dikush e ka lindë dhe jashtë, po është ajo në gjenetikën tonë që shpesh herë edhe herë e kemi atë përgjegjësin ta marrësh nga fillimi deri në fund. Ajo është fokusimi dhe më tepër kjo është edhe një pikë e dobët që kemi ne si shqiptar. Por për te mentalitetit si Ballkanas, kemi pasur fatin që të ushtrohemi si ekip kombëtar nga trajner europian, me sa duket nuk ka ndryshuar asgjë në këtë mentalitet. Po edhe trajneri dhe jerë, është shumë e vështirë të servisësh një kombëtar. Për vetë faktin dhe jerë, ka lojtarë për shumë si Broja që ai ka në shkuar të shikje Chelsea, nuk me atë minutarë si që ka pas ke Southampton për shumë. Edhe për atë lutë një rol, kur je vazhdimish që ke 90 minuta në përkëm,
atëherë je edhe më, po themi, më efikas ose je edhe më në form, kurse ti ndërthurësh gjithë lojtarët, gjithë repartet me njëra tjetrën, edhe aty edhe luan një rol, edhe kjo është një fel, sa them gjithmonë që lojtarët që kanë minuta në përkëmb janë, po themi, janë edhe më në form, nga që kanë minuta në përkëmb janë edhe më të fokusuar, kurse për lojtarët që vijnë nga bankina ose nuk kanë minutazhin e duhur, është pak disi e vështirë që të vish me një ndeshje ndërkombëtare, me një ndeshje aq të rëndësishme dhe të performosh. Kjo është problemi më i madh. Por çfarë mund themi për trajnerin Rea? Si i keni parë vendimet e tij në këtë ndeshje? Unë kam parë, unë faktikisht prisja edhe Ozunin për shume që tishe startus, sepse ka pas performancë shumë mirë. Jo vetëm që shënoi golin, po. Dhe në fakt kishte ndërtuar. Po, kishte edhe me brojën ai ka kombinuar dhe lojë të tjera, kanë luajtur shumë mirë me njëri tjetrin. Jo që për me ulta Shicikalleshin, po trajneri mendoj do të fusi lojtarë që janë më në formë, edhe Ozuni për mendimin tim ka bërë shumë mirë me ekipin e vet, ka shënuar gola, është në formë, është lojtar i shpejt, edhe broja është lojtar shumë i shpejt. Kur del në pozicion, si që ishte dhe pjesën e parë, rasti që mund të shënonte edhe 1-0, praktikisht, që u fut në zonë edhe në ato zona do ta fusësh gjithmonë lojë, brojën që të rrezikoj ose edhe të shënoj. Kurse Ozuni është lojtar që ka shpejtësi dhe tash ka dhe vetbesim, mendoj unë që ka shënuar dhe shumë gola në ekipin e tij dhe mendoj që kjo do ishte zgjidhja më e dur të luante broja me Ozunin sol. Po nëse kjo është pastaj mbas lojës jemi të gjithë më zgjuar. E qartë. Gjërat më mirë pastaj. Pra, jeni dakord me zgjidhjen, le të themi, me formacionin, por gjithashtu edhe me skemën e zgjedhur nga Rea apo jo për këtë ndeshje? Unë them, edhe kjo ishte pika. Natyrisht mund të vësh një lojtar tjetër ose edhe një rezultati thojmë ti të drejtë. Domethënë ne humbëm, pastaj mund të gjesh gjithmonë gjëra ose lojtar dikush duhet luante dikush jo. Nga fillimi, po, mendimi im ishte Ozunit dhe tishte status, sepse edhe Izraeli nuk është se u kthim brapa, pati dhe zona dhe për para për që të sulmoje, po, kjo ishte, po themi, diçka që unë do të kishe vendosë ndryshe. Po për ndeshje në Izraeli, çfarë mund themi? Izraeli është Izraeli është, ata janë për shumë, atë që thoja me fe, që na ka mungur ne e kanë bërë ata luajnë shumë mirë në grup, janë agresiv. Patën ata gabime? Po natyrisht, në 10 minuta ka gjithmonë herëmbasere gabime, por lojnë që shvillun ata, me fjalë, ato morën atë çadeshën deshën dhe dherën fund minutë shtesë morën fitorën, kështu që kjo është fokusin. Dhe njerë, në futbol janë 10-20 sekundet e fundit ti mund të vendosësh fiton apo humba, ose barazon. Kjo është futboli dhe atë që themon, fokusimi është shumë i rëndësishëm. Janë ato 10 sekundat e fundit që me sa duket prej vitesh në lënë sërish në baltë, po le të flasim pak për trajnerin Rea, duket se është në fund të kontratës. Në gjykimin tuaj, duhet të rinovohet kontrata e ti? Pastaj ato që janë aty për ndoshta mund ta dinë dhe mirë dhe detajet brenda skuadrës, dhe kjo është e rëndësishme. Fryma që është brenda skuadrës është ndonjëherë nuk është e dukshme për ne që shikojmë nga larg futbollin. Mendoj që Rea ka eksperiencë, ka dhënë shumë për futbollin, por ndoshta edhe një ndrim i tij nuk do ishte hap falc me marrë një trajner që të jetë i ri, i motivuar me ide të reja. Dhe pastaj do të shohim. Fund fare lojtarët luajnë fush, nuk do t'i vej gabi, nuk t'i vej fajn Reas, po themi, po fund fare trajneri hiqet i pari, po themi. Lojtarët mund të heqesh ose mund vinë lojtarë tri, po trajneri është pika më e dobët. Trajneri merr shpesh meritat më të mëdha ose trajneri largohet i parë, si më thënë. Po për te i kësaj ndeshje, nëse do të bënim një analizë të performancës trajnerit Rea, ka hetur për para kombëtarja shqiptare në ndretimin e ti? Kombëtarja ka gjithmonë cikla, ka gjithmonë grupe lojtarësh, cilët janë, po themi, mund t'jenë në formë, ose nuk mund t'jenë në formë, ose mund t'jetë kualitet, ose jo. Kjo është gjithmonë, ka me qenë dhe do jetë gjithmonë kështu. Dhe jo vetëm këtë kombëtarja jo, është edhe këtë kombëtarë tjera. Dhe, po, do shta dhe në Gjermani, Itali,
vendet e mbaja që janë vendet futbolli që kanë dhënë kampion bote, kurse dhe kene u mendoj që ne kemi me vërtet një grup shumë madh lojtarësh, mendoj që edhe në krahasim me kohën ku kam luajtur kam më tepër trajneri për me zgjedh lojtar, sesa ne kemi pas dhe ne lojtar të mirë në atë kohë, po tashti ka zgjeruar aq shumë gjitha djemtëri që kanë dalë, që po. Janë lindë madje dhe është edhe luajnë nëpër klube të mëdha. Ata mund t'jene ardhme e kontarës, gjithashtu. Natyrisht që menaxhimi atyre duhet të jetë më i mirë ndoshta, me një trajner tjetër edhe mund të bëjmë dhe më mirë.